Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ju flas nga studio emisionit Opinion. Seriali Rama kundër të gjithëve u çel me median. Kryeministri nuk e ka për herë të parë të sulmoi këtë të fundit kur informacionet e publikuara nuk i pëlqejnë. Të njëjtën gjë bëri edhe në studion e Opinion, duke akuzuar gazetare publikues si GBN-s, kur është detyrë e tij jo vetëm të denoncojë me fakte konkrete, por edhe të marrë masa ndëshkuese ndaj tyre. E bëj këtë sepse shpesh herë publiku ynë manipulohet nga të tilla faqe të para që përdoren si maska ose për të vënë gjoba ose për të hequr gjoba të liçme. Jeni kryeministri këtij vendi, bie që ky vend është në situatë shumë të rëndë, zoti kryeministri. Ju jeni pjesë e klubit të njerëzve që vënë gjoba tani po e tani po e jeni pjesë e klubit njerëzve që vënë gjoba. I pakënaqur është edhe me prokurorin. Arrestimi Ardian Fullanit nuk e ka zbutur qëndrimin e Ramës ndaj organit të akuzës, nga i cili kërkon të tjerë peshë të mëdhenj. Nuk është test real për prokurorin që kjo është shenja reale se ka filluar goditja e peshëve të mëdhenj. Sepse, për arsyen që fat ju, testi real është a do ketë peshë të madh mbrapa këtij apo s'do ketë peshë të madh mbrapa këtij. Peshë i madh. Peshë i madh quhet çdo autoritet i lartë, aktual apo i kaluar, që ka shpërdoruar detyrën dhe nga shpërdorimi i detyrës kanë nxjerrë përfitime të paligjshme politike ose materiale. Por më i ashpër ai është me sistemin gjyqësor. Por pushteti gjyqësor është shumë e qartë që është një pushtet i kapur, i kalbur, i gjynjëzuar dhe është një korporat që punon për qëllime fitimi. Nuk shpëton as shërbimi informativ shtetëror, të cilin me përbuzje kryeministri e quan të lodhur. Bashkëpunimi ka qenë absolut me sigurinë e Vatikanit, ata kanë informacione ka përvojë, kanë një përvojë shumë të fortë në këtë drejtim dhe ju siguroj që shërbimi sekret, shërbimet inteligjente me të cilat ata bashkëpunojnë janë shumë të ftilluara se sa shërbimi ynë sekret, që është ai që është i lodhur deri në palc. Është kundër edhe opozitës, të cilën vazhdon të injoroj. Debat, debat për çfarë? Çështë njëherë. Për çfarë debat? Dofton debat. Përse? Ke kurajë ta përballësh në debat shefin e ta kanë vajtur, ta kanë vajtur, janë mbyllur te shqupi, edhe janë bërë si qeverinë mërgim, i mbani mend ato qeverinë mërgim, ose qeverit që bënte Spartak Ngjelenburg, bëjnë deklarata, bëjnë konferenca, dhe kanë arritë dhe një nivel. Hajde në debat. Kanë arritë debati bëhet në parlament. Debati debat bëhet në parlament. Skemi parlament nuk është, është kryetari i Bashkisë Tiranës. Është kryetari i Bashkisë Tiranës. Po, edhe ju keni ndëtur 8 vjet pa qenë parlament, mos po, e thoni. Po, s'kam qenë në një debat. Atëre kishit frikë atëre. Kanë arritur. Jo, s'kam pas frikë fare.